Shtrydhe më i goce shamin e beqarit, momenti kur Armina i kërcen Shkëlzenit. Armina dhe Shkëlzeni kurorzuan dashurinë e tyre në një dasëm fantastike, që është komentuar shumë në media. Një nga momentet më të bukura ishte edhe kur Shkëlzeni ul në karige i rrethuar nga tëftuarit, ndërsa Armina kërceu shamin e beqarit. Armina vendosi që të ndërohej gjatë mbrëmjes duke u shfaqur me një fustan të shkurtër me mëngët e fryra.